ka drejtin e Amerik, përtosh. Ska të cep vend bote që nuk ka e gjersirat liga, apo drejtin, apo lishti. Ka në ta lojnat e veta, senet. Lojna, a ka telefona, për shamull? Jo, telefona s'kan. Ashtë probleme dashurije, dishka të jo? Po. A ka të bome online, përtosh, për shamull? Ta qënë linkin në Facebook me se hire, e klikon e hangre. S'ky nëmru kështë numër din sa të kam mëjtë bëtarë për një mujë për shavu? Nuk kam që atëm, ata që jenë kanë të në din vetë. Bëhet kala blak, ha? Pa i bëhet kala blak, mjaftë edhe presin me rende dhe njerëzit jenë duru shumë. Unë e vesh zotit i tutë në dhe askuj tjetër. Magistarët edhe kanë pas shkollat në pjesët arabe, i kanë pas veprimet arabe. Dalin ka pak, dalin. Në rana? Dalin. Shka bërë në mërdu shtu? Zdi. A e gasi me dik ti nëse është nevoje, përta muri? Minë e qëtar në sekund. Sigurt? Shumë i sigurt. Minë e desë disin se ndaj. Po se përdojsh, bre. Pra tjetër. Për shdirës jo. Po në me të mija. Po në këtë doa pra të heraja. Në me të mija tjene shëq. Po në...